Jemi këtu në një nga ambientet më të bukura të Kosovës, në kompleksin turistik Solit, që gjendet në afërsitë të Suarekës. Jam këtu me artistin më të madh të Kosovës, Enver Petrovcin. Mirëse vjeta. Si po ndihesh në këtë ambient i nderuar? Po më vjen shumë keq që jam prerë të parë këtu. Kur më ftove që nga Prishtina të vi këtu për të vënë art. Ti jam i sinqert. Se temperaturat e... Edhe nxehtë edhe pak për një bisedë me ardhë, as më shku as larg, mirë po kur erdha. Se ti ke ardhur edhe në Zvicër për një bisedë. Po me aeroplan. Do të thotë që nuk pëlqej vetura ime sot? Jo, vetura, po largësia. Mirë po këtash, kur erdha këtu, vërtet për në keqë se s'kam qenë edhe më herët. Është me vërtet bukur? Shumë vendi bukur, edhe e uroj bulgjimin e pronarve që kam pas ta bëj një vend turistik, këtë vend qëri ka qenë pa rrugë, pa rrujmë, pa ujë, pa internet, të ashtë gjitha i ka një lumët. Qatë kafes që e pim së bashku edhe me pajkimin, menagerin e këti kompleksi, mësuam se diku 2 km e 400, no? 400 metra ka investu në rrugë. Në rrugë. E mësë flasim, po, mësë flasim për një qëka tjetër. Mësë tjetër që e kam bërë ka që bukur. Shumë e guzimshme, shumë. Si që shikoni këtu, këtë kompleks është ndarë në disa, dhe thoja, stade, është edhe për fëmi, edhe për më të ri, edhe për më familje. Gjithashtu është edhe hoteli shumë i bukur, restoranti, gjithashtu. Pastaj do të shijojmë edhe një drek që do të na servire. Atë ajo do të jetë për të rritur, besoj. Po, për pak më dhe si puna jonë. Për ta përmbushur, ta mam kohotën si duhet free time me rifata dhe jonë. Koha lirë faktikisht është koha më e qmërë, të thoja profil. Sepse i dedikohet njerëzve më të dashur. Faleminderit që ma dedikove mua sot. Gjancia ime është. Ti ma dedikove mu. Do të startoj një njëherë me një pyetje që ka të bëjë me rrëfimin tënë në Prishtinë. Në kohën kur ke ardhur në Prishtinë, ke qenë dhe vazhdon të jesh në kulmin e historisë tënde dhe të karrierës, të aktivitetit e tjere tjere, por për që di ti nuk shkove të kërkoj azil, diku për shumë në Francë, si që kanë bërë ndoshta shkrimtarë, personalitetet tonë të të kondit, por u këtëre në Prishtinë, në Prishtinën e okupuar për të sjellur eksperiencën tënde, provojën tënde. Si morat guxim ato kohra për të rikthyer në Kosovë? Si vini, kur i ke edukat, unë kam pas edukat të tillë që më pse ka qenë vështirë të kthehem. Po mos kishte qenë kohë vështirë të mos e teproj edhe unë, zbesoj që do të kthesha. Por me që ka qenë e vështirë, kohë shumë e keqe, kohë e apartheidit këtu në Kosovë, kur shumë njerëz, atëherë isha edhe profesor, iknin nga Kosova, sidomos të rritë, më shkoj edhe motra, me gjithë dhëndrin, më shkoj vllau, doli jashtë. Unë vendosa të kthehem, kur kam, vërtet, i kam pas atëherë punët shumë mirë, s'paku, pa dhe artistikisht, po besa edhe materialisht, sepse kalun në disa kohë ku unë me investova në atë anën time artistike që të hypë edhe qmimi si aktor. Mirë po, gjitha ajo nuk ishte kuptim, sepse Kosova, nërgjësisht qytetarët populli, Kosovar ishte shumë keq. Edhe vendosa me u këthy, me insistimin edhe të zonjës Rabie Bajrami. Më vjen keq për atë gru nuk flitet, Ajo ka qenë drejtoresh BVI-s për kulturë, për Prishtinë. Në kohën kur ti je kthyer? Po, a unë u ktheva për tri arsye. Isha profesor aty, që ti ndaloj studentët edhe shumë studentë i kam ndalu që të mos ikin nga Kosova. Por shkaku kryesor ka qenë themelimi i teatrit Dodona, po them me ndihmën e zonjës Rabie Bajrami, e cila çdo kërkesë time ne ka përmbush. Je themeluesi i teatrit Dodona, po, që ta dinë edhe shikuesi. Po, besoj që ajo dihet, po sidoqoftë jetë nga njerë ngatrohen gjanat. Teatri nuk është shfaqja, teatri është ndërtesa.
ndërtesa është teatria, teatri i fëmijëve, po pra, teatri i fëmijëve ka punuar edhe para se me ardhë, para se mu themelu ta ndërtesa. Duhet kemi kujdes kur themi, kur flasim për teatrin në Dodonën, disa thonë se është krijuar diku 15 vjet më përpara, po e përzin shfaqen me ndërtesë. Ti mundesh me si ansambël, me punu shfaqe, me prodhu, me prodhu. Mirë, po ajo nuk është teatr. Ajo është një ansambël, një trup, një grup i cili prodhon shfaqe, cilat i shet, apo i jep, i fal, fiton para, etjera, etjera. Në teatrin në nënkupton ndërtesë. Ajo mundet me qenë një dhomë, mundet me qenë 5.000 metra katorar, mirë, po ajo është teatr. Së mund të qujmë ndryshe. Pra teatrin do dona, pra të rësuje, për teme kam themelju unë, me ndikme në shumë të mandët të zonjës Rabia Bajrami. Edhe kam qenë edhe mas taj edhe dritori par i teatrit, edhe mas të harojmë pas një kohë shumë të shkurtër, zonjën Rabia Bajrami e kanë larguar nga puna, si çdo shqiptar. Unë mbeta aty sepse ende kisha autoritet, cili ka arë nga Beogradi, por pas 3 vjetë edhe mund larguan. Por si do që tjetë ato 3 vjetë që kemi punuar, vërtet ka qene vetëmja qendër kulturore në Kosovë, cila ka folë Shqipë dhe ka prodhu projekte shqiptare. Me ato projekte, ti quaj, ka punuar, teatri ka punuar gjithdo ditë, e kam shikuar fletorën time ku në baja evidencë, gjithdo ditë kemi pas 6 diçka, 6 projekte, 6 shfaqë. Gjarë diçka, çdo ditë për ditë. Të të bëj një pyetje, se do flasim edhe për detajet e veprimtarive ndër vite që ke bërë në Kosovë, por këto aktivitete të cilët janë të bushme, që kanë një pleshmëri, do thoja, të shumë edhe emrave të ri në fushën e artit që kanë dalë nga ju, por nuk kanë kaluar pa peripeci. Kanë qenë sfida të ndryshme që i ballafaquar gjatë asaj periudhe të okupimit, në Kosovën e pas luftës, në përpjekje tuaja për të dhënë teatrin tuaj, pastaj edhe në shumë momente të tjera kritike. Nëse do i rikthehemi përsëri, vendimin tuaj për të rikthyer në Kosovë, në Prishtinë, do ta bëni të njëjtën gjë siç e keni bërë para atyre viteve, pra në vitet 94, nëse i rikthehemi me këtë eksperiencë, me këtë provojë, do e bëni të njëjtën gjë apo jo? Me këta njerëz që po vdesin në Kosovën, siç ka thënë kur, është gënjim shumë i madh. Këta çdo gjë bëjnë, çdo gjë që bëjnë është antishqiptare, antikulturë shqiptare. Unë s'po di kush po i paguon këta njerëz, janë duke e shkatruar çdo gjë që është shqiptare. Shifeni, nuk mundesh me u quajtë shqiptar, nëse ti s'ke shqip, nëse nuk i nuk jeton me zakonet edhe ligjet shqiptare të kanunit ose të mendoj kanunit lek dogaxhinit, po zakoneve të një kombi. Nëse nuk jeton, nuk e zhvillon arsimimin shqiptar, kulturën e një kombi, në këtë rast shqiptar. Nëse ti çdo gjë që bën e shkatron, atëherë ti ma nuk ke nevojë me pas komb. Asë shtetë, asë shtetë. Këta e njerës të padishëm, besa edhe nuk e dojnë Kosovën, këta e dojnë vetëm vetën e Kosovë, me e shfridzu, që ka mund të shfridzohet personalisht, që me u begatu, me u pasanu edhe diku me ikë, nëse mundin me ikë. Unë s'po them, ka dhe njerëz, absolutisht po. Kjo, po në gjdo hapë e vrejate, ka, s'mund të them, ka dhe njerëz të mirë, ka, mirë po ata e në pa fuqishëm, se në pak i cevogët, vlerën Kosovare e kanë lërëgu jashtë, ose kanë ikë, ose heshtin, sepse nuk kanë mundësi me bëhë asgjë me ndru, unë them për vete, për një në turpë se jam gjallë. Po e shohë, se si po e shkatrojnë kulturën shqiptare. Nuk e kuptoj një fakt, profesor, si mundet të ndryllë për shembull një shkollë, që e kema për shumë me këta njerëz mundet. Po mu mi kanë kërku 20.000 euro. Si guxohet? Po guxohet, se njerëz të padishëm e nuk e dojnë Kosovën. Janë njerëz të paftyrë. Kur ka ndodhë kjo atakim, dhe soja, të ti realiteti jëtë përshtatëshëm me atë që ke kontribuar, që a ke mënduar në atë momentet? Shiveni, kër e kam hapën teatrin e dytë, pra pas luftës, teatrin e babës, e kam hapë në shtëpinë e babës tim, unë kam qenë shumë krenar edhe shikja babën, kër u pata reagru nga Prishtina edhe e pata lënë Kosovën, tash u ktheva me një vetdije këj tjetër edhe i thash, edhe pse në ndërkohë baba ka ndrujet, thashë që babë u ktheva
edhe në shtëpinë tënde dhe bënë ndërtesën. E thash me vete, normalisht, se unë e vizitoj varezat e të mire, dhe i thash varez që e unë e bënë teatr, do t'jesh krenar me mu. Edhe vrejtë se, diku në ndërdi e dia, se është krenar me mu. Po në atë teatr, atër ishte unë miku, këtë atë kujtë, Unë së përthem se të gjithë për shumica kanë qenë tuj, të cilët erdhe në panë, se ashtë e mundur që ekziston një i qmendur, që në kohën e pas luftës bën teatr e jo restorante. Erdhe në vizitun se nuk besonin. Të gjithë ja u kam qitë ka një kafe dhe kanë shkuar. Pa dirin që asë një shqiptar s'karë, zyrtar. Asë një shqiptar s'karë me pa, me vizitu, me mauru, etjera, etjera. Por përpos kësaj, Ministria kur nuk më ka dhënë asë një lek për teatrë, që unë kam qenë i sigurët se teatrë duhet me u financu. Të caktura besoj në kuatë. Kur nuk më ka dhënë prej atëherë. Për artin dhe kulturën. Po, mua nuk më ka dhënë, që s'kam qenë partijë ndështë. E vërtet është... Po pëse se fut me nëjë partijë? Jo, nuk ban. Pëse se hap një partijë në faktikë? Që po, më kanë propozu me hap partijë socialiste. A ti gëzuar për shëndetë të tu, e? Zuar. Unë nëse hy në parti, atërë së mundë me qenë mësus. Unë ashtu e që i vetë, një profesor. Ska kuptim, unë nuk i kuptoj pedagogët, profesorët. E bërë me shumë pasion të qenurit pedagogët? Po që të gjë bëjmë me pasion, por e bëjmë me ndërshmëni në vërtet. Nuk mundësh me qenë profesor edhe me qenë parti. Nuk mundësh me qenë ushtarak edhe me qenë parti. Po, Aty është gabimi tyre, ose ke ushtarak parti, ke policë në parti, nuk banë. Se policë është i popullit, profesori është i studentëve, jo i partisë. Mjekët po, që adi profesionet tjera, por ushtaraku, policia, profesor Luku, arsimin, nuk bëllëzën me qenë parti, nuk bëllëzën. Ose, mund është me shku në parti, po me e lanë profesor Lukën. Unë jam ma politikë, edhe televizioni të vëra, Si themelusi të televizioni, nuk kemi emisione politike, s'kemi informacione e zhërë. Po të e fjallë nëse ti hap një parti politike, do të më kesh apër. Mua më kanë ofru, vërtet, pa i gare më kanë ofru me hap partinë socialiste. Oke. Po, me që nuk kryetar aty. Po unë kam mendu, nëse unë hy në politikë, atër duhet me i lanë profesionin. Ato më ka thonë s'ke nevoj, thash, po, nuk ka kuptim. Si unë mundem me folë para studentve, me dhëndo një kritika, po, kur jom në parti. Kush guzën prej studentve të mi me mashajt partin time? Atër më nuk është, unë ma nuk jam pedagogit gjithve. Po nuk është taj misioni duhe. E, unë këta nuk i kuptoj, këta pedagog, ose, po them prap, hynë në parti, po larga unë nga profesor Luku. Kur të krysh, pas taj këthe u prap. Profi, ta lëmë politikën se dhe politikanët e kanë lënë moti për merë me biznes. Po, pa tjetër. Më të rëgo si po e kalon kohën në këto temperatura, ke planifikuar të shkosh pushime, cili do t'jetë destinacioni jotë? Unë në kohën e fundit përshkruaj shumë. Përshkruaj? Përshkruaj sepse energjin që e kam, teatrin e kam byllë, teatrin e babas e kam byllë, sepse nuk po më finansojnë. E vërtet, më stynë gjyna, tashmi kanë dediku 3.000 euro. Sepse unë vlej atë shumë, Ministria e Kulturës mi ka dedikur 3.000 euro për teatër, për një vit. Njerëzve tjerë ju kanë dhënë privat edhe ma tepër, por unë vlej 3.000, teatërin ju vlejnë 3.000 euro. Aqë më kanë ofendu, ka qenë shumë e ndershme, mos me më dhënë asgjë, si që ka qenë vitet e kaluara, kurse gjithmonë më kanë refuzu, tash më kanë nderu me 3.000 euro. Unë në nisa me e këthyri këto para, edhe me i thënë turp të keni, Më keni ofendu, mirë po e takova, më stajmë nëj. Një i studentimi, dhe profesor mos i këthe, se nëse i këthen, i ofendon edhe ma shumë. Një edhe dyta tjertë, këta grabit qartë presin aty, kush i këthen me i marë ato parate tua. Edhe unë po i mbaj, besoj që do t'jep një regjizorit, me ba një shfaqe, nëse i mbledhe disa projekte, disa parat tjera. Po nëse jo, fund mas një vit, ja u këthej. Në konë më të matë e për kalon duke shkruar? Po, me që s'po funksionon, përshkuj drama. Drama, ndrejë? E kam bërë një... E kam shkruar një skenar filmi, ku i mbroj, ta quaj, gratë, edhe ma kanë finansuar Turqit. Këtu normalisht më kanë refuzu,
ÇKK ja, sepse s'kam pas ose s'kam ditë me gjetë interesin. Je i knaqur me bashkëpunim me turqët? Po, s'kam i knaqur me shqiptarët. Okay. Sepse shqiptarët ÇKK ja s'ka hyrë me asnjë lek. Asnjë lek. Ata arsyetohen se skenari s'ka qenë që ka pëlqyë. Së ju pëlqeka këtyne, që se ka lezu hiq, e po ju pëlqeka të tërgjve, e kanë shti 900.000 euro, se ata e mbudalenjë. Ata kanë qenë me i punu skenarit e këqia, edhe mi shti 900.000 euro për film. E, që kështu dhe. Nesë, unë jam suma me këto, edhe mërte njëri nuk mësot me padritësi kur, por e pyta jote e para ishte a ishe këtyë. Unë po them, me këtë zgënjim kur si shakëtë, kur. Por, disa njës kanë edukat t'ilë, si ata që kanë arë nga Amerika, nga jashtë, edhe kanë arë, kanë parë pushkën edhe kanë luftu për këtë vend. Unë s'kam pas, ka pushkë, po kam arë me atë djeni që e kam me kontribu për këtë vend. E këtë vend që e kanë kapë maskarendë, është krejt diçka tjetër, është një zhgënjim shumë i madh. Populli është shumë i lodhur, por unë tash po i them popullit që votojnë maskarenjë, nuk është më viktimë, por është bashk prodhues i maskarenjëve. Këtë realitetë. Por ne shpesojmë se do të ndryshojnë gjërat, edhe duke shijuar këtë kohë të lirë së bashku, do të ndalesha tek emri jot, Enver. Me siguri se prindi jot të ka marrë për model gjaqin Enver, po jo? Po. Por nuk e ka menduar se kjo Enveri do t'jetë më i famë shumë se sa i Enveri. Jo, unë Enverin nuk e dua, asë kam dashtë kur, po baba im po. Po. Po kanë qenë kona tjera, atëherë t'jemi të sinqertë, se cili prej nesh si reagim dhe i kohës cilin e kemi jetuar e kemi dashtë Enverin, si një shpresë, jo pëse kemi ndi diçka për te. Ka personifikuar Shqiprinë, në fakt. Po. Jo individis, po. Diktatorja. Pas taj ka qenë edhe për një propagande madhe se atje e tohët, shkëllqyshën, shumë bukur, se po ua them, kur me 93, kur isha në Shqipëri, u ktheva, i thash babës, thash mundem me shku në Shqipëri, lirisht. A i thash du me shku, andre ka pas me shku në Shqipëri me, pa. A im ka eduku ka qkeq për Shqipëri. Ka qkeq tojza për dhe. Po, më tojza. E, thash që po shkoj, babë. Mundem me shku edhe me kjerë, thash du me shku. Që mërë pëse gjithë ke pas që e zdu. Një ditë ma tha. E në verë zdu me shku, më së më lutë. Pse, kam dhe gjurë shumë fjallë kësia për Shqipërin, se është shumë keq për Shqipëri. Edhe zdu me e pa atë mjerim, e unë me u zhgëllu, le tjetoj në Andra. Edhe kur, vdic, edhe kur s'ka shku, pas të ju bëj lufta në Kosovë, po s'ka dasht kur me shku në Shqipëri, se zdo të me u zhgëllu. Po në deklaratët tua personale, nga aktivitetet e fundit në Shqipëri, më ka ardhur mirë nga mënyra se si jetë trajtuar nga institucionet e artit kulturës në Shqipëri. Po e vërtet është, shqipëni, përdalim prej neve, mua këtu në ndi që populli më respektonë, më deronë. Impresat mire nga por atje përdalim, po, përdalim prej këto institucionet tona, ata me gjithat e kanë një edukat ku artisti vlerësohet, respektohet. Sa do që mund t'jenë politikan jo të mirë, apo të mirë, me gjithat e politikani me i ke që ka një respekt ndaj artistit, se i ka eduku Enver Hoxha. Me pas respekt ndaj artit. Ka një kultivim. Po, edhe atë trajtim që ma kanë bërë, unë e kam di vetëm se diçka unë përbëj këtë vend, diçka përblej. Është jam i rëndësishëm për diken në këtë popullë. Kam pytur shumë mirë, i kam vjekur vazhdimisht edhe daljet në ekranet e televizionet e shqiptare atje, mënyra se si të kanë vërsuar, qoftë edhe në festival, dalja, qoftë edhe në show të ndryshme. Unë më thëmë më shbërë qefi, për shkak që një prezencë e shqiptarëve të Kosovës është me njerës që kanë bërë histori personale, në më thëmë si qeni jo. A, keni ndo një plan konkret për sëri tjeni në Shqipëri në ndo një aktivitet, apo s'keni t'i shkak? Shqive, unë kam shkuj disa drama për cilat mendoj se
kanë vlerë, unë nuk jam budala, unë e ndikë për diçka është mirë, diçka është keq. Kam në plan, kemi bërë bisedat para prake, që është një ndërtes e shkëllqyshme në Tiranë. Unë kam qef hapsina të reja. Qëhet Tirana Teatri, Tirana. Aja është një mrekulli. Ka pa privat, njeri ju privat. I kishin dy sala. Një mduket i kishte 700 vende, tjetë kjo e vogla, e madheja ishte 2000 vende. Kjo 2000 vende, ende si shkry, ishin pyte karikat, me qëtë du me hapsina të reja, e bisedun për me e ba një shfaqe në këtë salën e vogën me 700 vende. Bukur shumë. E ishin ata një pritën shumë mirë, për çka do të bëhet, nuk e di. Por gjë e ardhshme që do të bëhet, një tekst imin, ose një tekst të huim kam ftuar në teatrin e Titovës, që atje të bëj një shfaqe. Atë shfaqe për e bëj, me do të ndëgjoni, se do të shkojmë festivale botnore. Unë e di pse po e them këtë. Edhe shpresoj që namin e teatrit të Titovës do të arrijshim me këtë shfaqje. Bravo, ju lum. Po më trego sekretin e kësaj energjie edhe kësaj rezistence të ndën vazhdimisht në këto sfida që të dalin dhe që të kjo në fonë. Unë më bëju të them... Në shëndet në vjesh mirë. Po, më kam pas disa operacione, po... Po, së po më andin shumë. Po, bravo. A dini pse, unë jam besimtar. Njeri, sa do që mundesh me qeni shnosh një saksin, me në kryje shkon. Dhe se e ke të shkru, unë besojnë këte. Edhe shpesh kam shku për një pun, me shëru gishtin, më ka dalë këtë diçka tjetër, shumë më e madhe, që më përshka gishtin dhe kam shëru një gjë shumë më të madhe. Pse ashtu ka qenë e dedikuar, e shkruar, që unë me shpëtu, më s'pe shku. Unë po të them, thashtë dhe në fillim për mjën tup që më gjallë, e s'pë mundim kur që me ndru. Vërtet, hiq, nuk kishte ardhë keq për vetën me ndrujet. Se nuk është e të mesme me pa, se si diçka për shkatrohet, e ti nuk për mundesh asë gjë me bërë. Nësi njëri unë i smut, kër e din që ku ka shërim, e ke, për s'ke pare me ble, për me shpëtu njëri unë. E kështu unë për e shë shërimin, po me këta njerës është e pa mundun. Me gjitha të, kontributi juaj, në të vite, do të të është të të i matë, sepse, të më tonë, përëshkimia jote artistike, investimin jote, të këbrezat e artisteve, ata janë e artëmja. Shveni, mund ka... Këmë dërtuar Kosovën? Unë e kam bërë punën time. Unë kam bërë punën time. Shime, kjo energji që për e quni ju nuk vjen pa dashuri. Unë e du vendin tim. Unë e du studentin tim. 100 herë kam tregu këte praktikë, jo vetëm e fjallë. Mire shumë shpesh edhe i shaj studentët, se e di se në fund i dua, si fëmijën tim. Sepse unë e di se i dua edhe ata e din në fund se kretë gjitha që bëj nga dashuria. Pa e dashtë vendin nuk mundesh me pas energji. Shumë shpejt lodhësh. Unë jam istër lodhur. Unë me ma pas e qka bëj për një ditë, thënë ku e more këtë energji. As pak nuk e ndive edhe në të lodhur. Sepse e dua e kur do një riu atërë dhe e bënë. Unë pëthem, unë shkruaj nga 12 orë në ditë. Për te shkruaj. Edhe në fund ditës, a e kam shkujt 5 reshte ajo. Por a bëja të për ditë. A cilje në vend apo qytetë të botës ke dëshirë ta vizitosh ma te për? Jo të jetosh, po ta vizitosh. Me jetu kam pas dëshirë të jetoj këtu. Nuk e kam do një vend special. Por... Nga aktivitetet tue... Kësha pas qef me pa ndo një kultur që s'ka të bëj me kulturën time, pra me kulturën e dëbarëve, ta që jashtu. Pra me shku në diku në Tajland, në Afrikë, diku në pra të ofise, diku në Amerikën Jugore, ku s'është kultura bashkohore, ta që i. Nëse kësha pas mundësia, atë do t'a bëja. Një ndilj, po e zanë. Kështu këso vendet, ndryshë e a shkon në New York, a shkon në Berlin, është njëjtë. Dhe është një kulturë, një... Nëse nuk do të mere me artë në fare, ku do të gjeni me ndërë të profësën? Në artë.
anë se nuk do të qeshe. Po prapo të në artë, po të jemi sinqertë, do të isha marangositojnë zdrukëtarë. Atë me atë do të mirësh. Dhe ajo është punë arti. E, shumë e dudronin, andre kam pas. Me ndërtu, me ndërtu një shtëpi vetë me duart e mija, nga druri. Kam ble... Mos di në ngull një gosh dhe burit dhe ullë. E, për tash. Por ti ngull një qka tjetër. Dikush gosh dhe, dikush... O, e vërtet. Unë kam qef me preja dhe me ngull gosh dhe. Okej. Dhe kam pas ander me ndërtu një shtëpi vetë, me durët e mija, prej druri. Dhe ta njëtën kam blirë këto mjete për punë. Edhe kam gjitha mjetet për punë për posë, si i thonë ato që i lidhin hekrat, ato hekri me hekri, si që e... Salduës? Salduës. Për atë vetëm atë e se kam. Edhe... Qesi vjetë, unë nuk e du qytetin, unë e du katunim. Kam qef katun me jetu, sepse mendoj se në katun jetojnë zotnit. E katunart edhe fukarat jetojnë në qytet. Katunart se kanë qef me pa zgrada, se vujnë me pa zgrada, ndërsa fukarat se aty e nxjerin do një pare. E zotnit jetojnë katun, ka kalu e kohë. Ti je prind, natyrisht edhe pyetja e parë që ka të bëjt për fëmijët është sa je krenar me ta? Sa më falësit në gjëve? Sa je krenar me fëmijët? Të jemi sinqertë, unë jam ma shumë krenar me studentë e mi se me fëmijët e mi. Jam shumë ma krenar me ta. Sepse si fëmijët që mi kalin gruja, jam vetëm tre. Edhe ata zotin mi ka falë, nuk më ka pytë qëfar dhe t'jemi. E këta studentë e kam një përshtypje se i kam eduku vetë. I kam rritë në punin tyre artistike vetë. Po të ishin edhe fëmijët e mi me artë, atër do t'a epja një përgjigje ma të saktë. Vanesën këtë voglën e kam tashkë diplomonë, me të jam shumë krenarë. Me hanën edhe me astritin, si njerët normal që jam krenarë, janë njerës të mirë, e i dua shumë. Nuk diskutohet, por me Vanesën jam krenarë, sepse i ka ju kësaj punë, besoj që nuk dhe ndalit me kaqë, do të shkonë edhe më të tje. Gjitha komplekset e mija që i kam pas, ajo mi ka përmbush. Unë kam pas qef me dit një instrument si aktor. Ajo i kam su dy instrumente, piano dhe gitarën. Unë kam pas qef me mësu një gjuhë të huj si anglishtja, ajo kam su anglishtën ma mirë si Shqipën. Se e po e kryen edhe një fakultet në anglisht. Unë përdalim për saj e kam su sërbishtë, sërbukratishtë. Se kemi mendu se Beoradio është qendra e botës në atë kohë. E Vanesën, normalisht jam krenar dhe shpresoj se ajo do të bëj karierë të mirë. Po është një mirë që ajo nuk po kërkon ndihmë prej meje. E kam mësuar prej fillimit. Si student e ka qenë, ma ka dhënë një pyetje, babë, si ta bëj këtë ushtrim, i kam thënë, ta është pyetje kur ma bëne vetë. Keq bëne, po bëne vetë. Edhe ma kur nuk më ka pyetë për asgjë. Dhe sa ta bëj pyetjen tjetër, nëse mundësh të marrësh edhe akull tjetër këtu, të freskohesh, dhe kam një pyetje në lidhur me njerëz që jetën dhe veprimtarinë ja dedikojnë jo vetëm familjes, por edhe një rrethi më të gjerë, siç jeni ju në këtë rast, studentëve, teatrit, lëvizjeve në sanë një shtet me projektin një shtetin tjetër. Tani në këtë moshë, në rinin e dytë, thoja, e ndjen që ju ke munguar fëmijëve që janë rritur pa baba, po, unë mendoj që ata mund kanë mungu më tepër se unë atyre. Ta është po e shohë. Ma të shifë këtë pak, është një përgjizje shumë automatike propë. Shive, unë kam... Unë vetëm njëherë mund të jemë baba. Po. Vetëm njëherë. Vetëm një moshë e kam kur mund me që jemë baba. Unë tash mund të akon me qenë qysh, po jo baba. Pa. Unë atë periudën e babas, mendoj se s'kam qenë baba i mirë. Nuk kam qenë. Nuk ju kam përkushtu shumë fëmijëve. E kam pas një grupë të shkëlqyeshme, e cila ka bëtë qmos, e ka sakrifiku edhe këtë profesioneve, për mos me dalë në për koncerte, pianiste, ka sakrifiku për shkak fëmijëve. Ajo thotë ku nuk do të bëja prapë njëjtën. Unë atë nuk e kam bërë. Unë nuk e kam sakrifiku profesionin për shkak fëmijëve, për shkak që unë t'je ma afër fëmijëve. E tash,
mundet me më thonë dikush se kam gabu, ndoshta edhe kam gabu, po nuk do të isha ky që jam. Këte e kam bërë ndoshta pse e kam pas grun. Jo, po flasim për dikën, po flasim vetë ndonjëherë kur je vetëm me verin, edhe më reflekton për të kaluarën tënde. Ndalesh te ndonjë moment ku atë vakuumin e gjen të madh në relacionin me fëmijët, e kam fjalën gjatë periudhave kur ndoshta kanë patur temperaturë, ndoshta kur janë rrëzuar, ndoshta kur... Jo, fëmijët e mi s'kanë pas temperaturë kur, e ka rrëzën e fort. Asë një rrëzu kur, edhe nëse janë rrëzu, janë që si Skënderbegu. Ja, nuk pranoj aty, nuk rrëzohen, nuk smuhen. Ta e din vetëm... Me materialin... Ta e din vetëm Valbona. Ja, e në smuha, jo. E përshëndesim Valbona. E, po them... Nuk e kam di aqë, se e kam pas përkushtuar shumë grunë ndaj fëmijëve, edhe vërtet nuk ka lodhë thojza me... Vetëm kur ka dasht shumë tepër, atëherë ju kam gjetë. Normalisht, nuk jam njeri pa emocion, për kundrazi kam shumë emocion. Po, unë ju kam dhënë profesionit. A dini pse? Unë e ndjej diku thellë, se unë ju thashë që më besimtar. Kur shkoja tjetë e Zoti, më pyet që a ke bëtë, a kam dhënë talentin, ti s'ke bëtë asgjë. Kam shumë frikë edhe drojë, kur shkoja tjetë, mi thënë, falë, s'bëna asgjë. E ti mi ke dhënë këto mundësi, mundësi, mundësi. Dhe më të në shumë herë, ke qenë i vedishëm për misionin që do kesh me jetë. Absolutisht po. Edhe vërtet kam droj. Që kam i thënë atje? Ta e kam një morë, s'po punoj asgjë. Bile kam fillu me shkru. Situata është e tillë. Që nuk jam politikë edhe nuk më përmban askush. Edhe tash energji kam djeni, askush asgjë shumë pytë. Për pos juve gazetarëve nga njerë. Kemi qef të dëgjojmë më tepër, po, se sa t'ju pysim. Po dhe me më dëgju, aty së më pyta s'kësh, po duhet të thëmë për këtyne institucioneve kulturore. Okay, jo, jo, për ata për mendoj, nuk kërkon nga unë këshila, sa ta të gjitha i din, edhe energji kam, edhe tash kam fillu me shkru. Nështë është edhe mirë kjo. Është edhe mirë që kam hasën këta njerës që kanë shti me shkru. Se shkrimi do të vetët. Kështu që mirë është që ekzistojnë këta maskarenjë, edhe më kanë shtimu me shkru. Do shta njëri do të kuptojmë kështu. Me Turqin të lidhin projekte. A do shkosh me pushime si vetë në Turqi, apo në Shqipëri, apo në Uqin, apo ku është destinacion? Mua, unë kam qenë në Shqipëri, edhe në Turqi, edhe në Malëzi, e gjithkun, po themë, nuk e kam një plan, unë rikështu me ty vetëm që për shkojmë. Edhe, nuk e kam pushimi nuk e kam si plan afat gjatë apo afat shkurt. Rri edhe që e shkoj 2 ditë, 3 ditë kthehem. Nëse... Së më të përlodhësh nga pushimi. Si fëmi kam pas që me pritë kur vjen pushimi. Tash nuk kam në dekoncentron plani se me këtë datë kam e shku me pushu. Njeri u shkën me pushu kur ka nevoj. Prof, para 17 viteve, jemi takuar rastësisht në plazhën e madhe të Ulqinit. Jemi patur një darkë bashkë dhe një biset të pafundme dhe shumë të shkëllqyre. Unë mbaj mend atë, edhe ki qenë po ky Ender Petrovci, nuk ke ndryshuar asë një qime. Falendet shumë. Dhe unë të roj shëndet, në barësi, ishte knajsi që ndave kom të uaj të shtrejnë në free time në Rifat Albion, edhe nëse kendo një mesaj për fund, për do të thëja fansa, sepse ke shumë fansa, për studentët se ke shumë student, për njerëzit që të duan, sepse të duan shumë, mund të thoni? Mos u martoni pa dashuri. Një. Punën që e bëni, bëni me dashuri. Po si mund të shkojmë në Zvicër nëse në Gjermani, profi, ajo e para që të shumë kompetencë? Po jo, shkoni. Shkoni normalisht, veç do të pendoheni. Okej. Mune po thejmë që ka do t'ju ndodhë. E dyta ishte? Punoni me dashuri. Punoni me dashuri. Gjeni punën të cilën e doni. Edhe mos keni droj se a do të keni përfitime. Me siguri do të keni përfitime. Me siguri. Veç kushti është me e dasht. Çdo gjë që bëni që është e rëndësishme për jetën e juaj, duhet me bë me dashuri. Edhe pa te, nuk ka sukses. Me te, çfarë do punë që është. Bile dhe ajo që fshin rrugë, do të kesh sukses nëse e donat punë. Kjo është për mua. Shumë faleminderit. Atëherë edhe një herë përshëndetin tënd, gëzuar, ishte kënaqësi. Edhe imja.